Si rëndom, edhe pas ditën e së djeles doli nga shtëpia, por në të nuk u kthye e gjallë. Hajnisha e hoti nga ratkoci e hovecit pasi qëndroi pak tek djali i dytë, nisi të kthehej, por nga i qas u zhduk pa gjurmë. O shku te hoxha, ka ndajt një ko caktune, 10 minuta 15, edhe ka thënë që po shkojnë shpi, se aja ka ndajt e na. Edhe masa se kohë nuk dihet më. 86 vjeqen, nesën ta kërkojnë me njëherë fshatarët e më vonë edhe ekipet e kërkim shpëtimit, por pa sukses. Ajo gjatë e vdekur tek mëngjesin e të hënës nga i biri në malë rrëth 1 km nga shtëpia. Nuk ka pas dëmtime në trup, se më zjetë a gjasëve ka ndru jetë para se me fillu shio më bro, se nuk ka pas dhe më thanë në papuqe, laqë ose dishka. Ani se në mosh të shtyrë, një pisa i thot se gjyshja ndjeri ishte vitale. 3 vite të fundit ku jem paraqet harresa edhe tensione normal. Smundi tjetër s'ka pas. Vdekjen e ka konstatuar mjeku kujdestar e varrimi do të bëhet të martën pasi të përfundojë obduksioni.